Injerës. Injerës filloi. Bash me kablin do djalë. Çaga, u tarroj gjë shumë duket. Bash me kablin më. E ku të kap? Të bomër. Unë me muzikën, për çfarë? Bash me djalë se ku të kam afro. Sepse boni shumë sigurisht, sigurisht mall i klanit. Afro, afro. Me ngadal më djalë. Afro më se ku të kablin, më shifash kablin, më shive kutën. Po ç'a bomër burr. Kutën më. Po si por. Më fal, gjithë kjo është vetëm për figurën zërinë? Po, për ne të dy. Pas nga jemi të shndosh pak. Se po të ishim më të dobët. Nuk kalojnë do të Po të ishim më të dobët, që ka do e kishim kështu. Po të ishim më të dobët, do e kishim kështu. Po të më të dobët, do e kishim kështu. Po nga jemi që... A mërë tifë nga putë të planti marë, regjizar. Po të ishim të dobët, do e kishim kështu këndë janë. Po nga jemi që të shndosh e kemi... Po mos e thuaj mërë të jemi të shëndecëm. Të shëndecëm. Kur të shëndosh më shumë, dhe bëjmë kështu. Që kjo. Edhe pasaj e fufaj të thotë Sandri, e di qaj hikni se s'kom lek për të kabull për ju. Ska dalë akoma... Ka kënuse, a ka nuse që gjajnë më mërë? Po si jo mërë. Për qa? Si jo për qa gjajnë? Nga gëzimi mërë. Që gëzimi mërë? Nga hidhërimi. Po këtë jo se atere ma e menë po, qashin nuse të shkrejtë dhe... To, për shumë, këto janë nuse që nuk qajnë. A, të moshët, këtë një ka. Urte, butë. Këto janë këto usaleshat, pa. Të rriqe mos të këput, pa po këtë drejt ti dhe... A, të moshët, këtë një. Në faktë, sot nuset ka një lehtësi të madhe. E parë nuk jetën me vjerët mojërë, se s'ka më... Me dhome kushin, burre, gru, none, babe, motër e vlaqe, kishin e këtë një. Këtë thuj se ka plot. Ka, koma. Edhe po si ishte vjera fizikisht, është psikologikisht në ajer. Është në ajer, oke. Leshe të themi mbrëma njerë. E, mi mbrëma përshëndetim, se një sotë në zotë në glanë. Haj, mi mbrëma njerës. Rëmere, do t'i kërrohe mire të abe. Qarë maskaraj, gjeti klauzolen, që futi e mberin, pasaj futi Tina Turner, për dagje e mberin e Simdi dhe Best. Jo, edhe për të treguar... Mërë emberist, edhe për të treguar që së është komunist. A, që nuk është komunist, ja, nuk është komunist. Qarë është? Ja. Është? Se ta shqipa i një gjojëm, se e vune që të kodët? Tipu i kjure që thotë si jam masji, po gjithmonë voton ato që janë pushtet. Oke, atere, e, po flisim për nusët që të ngjerim i ke thelbi. Nusët sot kanë lavastovilje, kanë lavatrice, kanë tharëse. Fshes me korent. Fshes me korent, aspira polveri. Fshes me korent edhe fshes për me lama avull perdet. A, bravo. Kanë detergjentë mirë, s'kanë më elaje e ti vigo, o celaje. Nusi ka dhe roba më shumë. Ka roba më shumë, po dëngujt pa lame dhe gruje, homi, a ne je, po, se se shep do të prit dëngujt, po nese. E di qati lajma, po, aki me se plejmë tjera, po... E se plejmë tjera, ke pazari, ha, urdëroni. Përblemi është që mungon burri. Urdo? Mungo burri. S'kemi vdek në akoma! I mungo ka burri. Mungo ka burri. Po mungon burri që do t'jeshe martuar, apo burri, burri, burri? Burri, burri, rurri. A, i mungo ka burri, burri. Burri, burri. Moj nuse ku do qofshit, ju të rejat, që jeni pa eksperiencë, që përtoni me la ato dy qika jenë. Qiii? Jeni tëtë, qika, jeni tëtë vetën familjes, ka i pjatë janë tëtë pjatë, ka i piru janë tëtë piru, e ujtë qëto. Si restorant më? Malë, e kupto. Si restorant. Si me që bojë shogja ime? Mërë shatë kejnë, sa të qute kam. Edhe nuk është zoni erë me vjerën. A si erë mërë për të themë. A si i ka vajtë lavamoni këtu vjerës, për? Po në modhe. Zi dhe grunë si pas vetës, 20 vjeqe ketë mirë. Kjo është... Sot i ka ujë benzina këti, nuk e marrë vesh qa ka të sot. Kjo është e i që i thotë, jo dhe dashër, po i thotë, o zysh, si i merë 20 vjeqe. Atere, regjia, ja ku e ke. Shive. Plot lavamoni, i që audion. Plot lavamoni, që të bëjë? Ordra. A, të morsha të kegje. Kush kalon, thot i pas kalon. I e nona, edhjerë. Qive lavamoni, plot me sushi, me pjata, me gjona. Që të bëjë kjo? Një të morë me... Qila gjitha tomër. Pa, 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 tjetër. Jo dhe haqot ujë. A, ja. Dhe i laqlarës e ujë. A?
Bodalaçka, rini të lartë, të farë. E kur ta api vjera, gjej pjatët e 74, sa t'je poshtë. Gje ka gjej për drege në veri. Pse e mi goca, pa boni mi t'menqme? Pa pse mi gjithë për balë? Allata, është, hedhin edhe në internet. A? E hedhin edhe në internet. Për si të përhapin për të ligu minon. Se të ndosha kujtën që i përbëm u morë. Êshtë ironi, ironi. Shaka, shaka. A, bravo. A, nona, nona. A, të morë që të kjenjen. Do ma i shpia era vdeke, po varja. Mos u gjetë burë për ty, jare, bi. Me gjitha tje ku jeni janë 1 miliard e 200 milion. A, i sa ikun ka pa tjetrin. Tu o pra problemi, se jeni 1 miliard e 200 milion. Sa iku, a i ka pa tjetrin. A, për të Allah. E nëjë tjetëri ka përllone, ka përllone, ka përllone. E, oke. Do të bonë u nazat në gjisht. Skaq. I dhe të të virë rende të ti. Ua. Smerë me të. Jo, ti themi, mos ja të regoj gjithë që ka apjeku në Hollandë. Më shkryu ideja që atje nuk është aji. Është një zemra. Është një 5 vjetë që i bëngë shumë. Jo, jo, jo. Zemra që do me morë pjesë ke festivali Europian, me bo audion. Po s'ka nevoj t'jeshe dhe e brënda, mund t'jeshe dhe më si përvajzor. Kur dhe Roni? Përshëndetje ju. Thashun që është një fëmija t'je. Ku që ka morë kalamoni regjimër? E, thejemi pas pak që ndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë. Sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, bravo, bravo. A më ma jaft rrejt. Ore, bravo, mër bravo, po ju the bravo. Për qarë mër bravo. Për veshja. Oke. Okay. Ore, bravo, më që vinë, se dhe mund mos vini fare. Pa tjerë. Po sikur mos vini fare me goca. Pa, mos po ishte keq. Atere, në Krutje. Dikur ka qenë kooperativ, se kooperativ shkruhet me dy o, prandaj e thash kështu, nuk alkool, kooperativ. Bravo. Ka qenë kooperativ e tipit të lartë Krutje. Duke shoqja Lenka, Çuko, po? Dalur nga kjo zonë apo gaboj? Ka dalur nga kooperativa apo nga kjo fshat nga këto? Nga këto, Krutje, këto. Po mos qesh për plak. Se ishte koha kur liderat dilnin nga xhiri popullit, jo si sot. Bravo. PUGO kishte, PUGO kam, tha. Po. Aha, thoni juve, që u bërë, pëse së erdhen parë? Sa mirë do ishte të kishe ardhë, shoko e mberë. Po t'ishte e mberë, do mërë të pjesë ka e protesta para bashkisa, po jo? Kur? E, gaj u më shësh, gaj u. E në verit të pjeta, e? E pare punës a i zjedi s'kishte bashki. Si s'ka pas bashki mërë? Kishte vetëm komitet qëndror. Kishte edhe me bashki t'i rona që bëti mërë? Po, pra, po kishte komitet qëndror. A, oke, okay, d'akord. Komitet qëndror si e të leje ndërtimi. E, kuptoj. Nuk prishte trotuarën mi bojë lokales. Okay. Jepte, s'kishte okay, këto problemet. Ate, ate, ne, do jush politik t'i për jerë. Që jeni ju të djatë? Po, ju më s'kishte këto dhimbje koke, këto qarje koke, këto. Zotëria që do flasim, ose më sa problemi nga lindi, ka vdekur 2 vjetë për para, në 8 maj në 2022 në Gjermani. Bashketon dhe me zonjën që do flasit tek ne, kanë dhe një djalë të tyren, dhe u këthyve zonja me një certifikat vdekje Gjermane, mori vullin apostilin në Ministrinë e Jashme, dhe vajti në Krutje në njësin administrative të gjendja civile atje për ta çregjistruar. Jo, i tha ai në punësi atje, sepse duhet të jenë dhe familjarët. Erdhën familjarët, thanë, jo, ne nuk duam ta çregjistrojmë se kush je ti. E shikon, tha ai, nuk duan të familjarët ta çregjistrojnë. Po si i bëhet kjo punë, tha? Un kam këtu 15, 20, 50 vjet pa të pa çregjistruar se s'duan familjarët e tyre. Ky është nonsens. Që kanë 50 vjet, kanë aspektin emocional apo jo, mërë, jo, shkresor, dokumentor, atje me letra. Pra, këti të zotris, dhe jo vetëm, është momenti që të bëhet një meme, një qarkore për gjithë ta të njësive administrative, zyrave civile që e kanë detyrim ligjor, 10 ditë pas i vdes një qytetar në Republikën e Shqipërisë, është detyrueshme që të bëhet regjistrimi i tij. 30 ditë kur është jashtë Shqipërisë. Pra, këta duhet të kuptojnë që duan, s'duan, familjarët e kanë detyrim ligjor që e bëjnë vetë ata, një. Duan, s'duan, këta, ky person nuk mund vazhdoj të marri pensionin pa qenë në këtë botë. Hmm? Po i vetë pensionin, mos shfaqit në listat e zgjedhjeve, ha probleme të vajë, mor, janë persona që nuk janë pra, më. Shikoni pak me vëmëndje, përveç absurdit, familjarë, e ku diun që nuk duam ne, ka dhe një absurd institucional, që thërë, që të themë, s'duan ata. S'kam qatë bëjë, nuk ja prishtë të qefi. Po pa tjetër. Kjo është e luash mënte kokës. Një problem ka që vogël për të kuptuar se si funksionon strukturat në këtë vënd. A dhe diçka tjetër.
dëgjova para ca kohësh duan nga 1200 veta në administratë. Të rinj. Të rinj të punojnë. Akoma më shumë duan të fusin më punë të rinj. Jo, sepse një pjesë e mirë me tru në kokë kanë ikur se thotë unë të bëhem pjesë e të firmos tendera e vjedhje hadjutorire, thot, merëm unë me spak e me gjukata, thot, i kse të kom... Atere, mos tuajnë duhe 1200 vetë punojnë dhe, duhe 1200 vetë që kanë firmosin, duhe mos vetuaj dit... Mirë po, duke gjenë se këto me men, nuk shkojnë dot, edhe nuk kam për të vajtë, se shkojnë firmosin... Këto nivelli si kjusë të rria, atje, jo thot, e, pas du në familjarët, dhe shërbimet në administratë, nga B që janë, dhe shkojnë dopjo B, fare, kuptonë apo jo? Hapi i parë. Ka nga këto që pranojnë firmosin. Po. Problematika e rastë nga sjellë në qytetin e Lush, një zonja drejtuar një misionin Stop, ka një problematik me gjendjen civile të njësisë administrative Krutja. E në fakt, para dy vitesh, ka humbur bashkëtuesin e saj dhe po tenton gjatë kësaj kohe për të bërë regjistrimin në njësinë administrative përkatëse në gjendjen civile dhe i mohohet. Kam jetuar me bashkëortin tim në Gjermani, kemi një djalë të përbashkët, martesë nuk kemi, po kemi jetuar bashkë me vite, dhe në kandruar jetë në Gjermani me 8 maj 2022-shin. Jam munduar gjithkon me familjarët të regjistrojmë bashkëortin tim, mi po familjarët nuk pranojnë, sepse s'kemi bërë martesë, edhe ato të komunës nuk pranojnë se me thonjë që gjithmonë që unë nuk jam me martuar dhe nuk me takon. Mi po djalin për bashkët, unë kam të drejta, se kam drejten e djalit tim, edhe kam të drejten të kërkoj certifikat në vdekjes, po nuk ma japin, dhe për këte arsyrje erdha këtu dhe ju kërkova ndim se nuk di që atë bëjmë më tepër. Kemi një person që tashmë ka ndruar jetë për i dy vitesh, dhe asë një për i familjarve nuk pranon që të bëjtë së regjistrimin? Ja, asë një nuk pranon dhe nuk duan që unë të bëj. Ndërko, djali juaj është në trungun e familjes së tjatit, apo ja? Po, aty kemi dhe regjistencën neve të dy. Edhe aty banimin, edhe aty banojmë dhe si, sa e që shkoj atje që bëjmë debate, për këtë gjë mua me thonë që dil nga shtëpia se nuk të qasim në shtëpi. Nuk e që regjistrojmë sepse duen dhe familjarët. Ka 15, 20 vetë dhe 50 vjetë që janë tut të regjistruar. A është drejtë kjo? Po, së është drejtë të fare, nuk është e ligjme. Por e, kuptoj ta njerës që nesër... Kur të hapë një certifikat prontësie, trashëgimie, japi pronë dhe atit. Ore, do ju hapi probleme shumë më e ligjore, mërë. Kuptojnë, o, gëntë janë, pa shatrin e dotit. Nuk e kuptojnë dot aji në Krutje, kush do qovë dhe jo vetëm, që duhet ta që regjistroj. Kur se kuptojnë dot në mpunë, që i thotë, du në familjarët, shërë familjarës, mërë, po ti e aty sepse profesusit ligjit të administratë, që qëtë mërë, të kësaj mërë... Kujtë më? Të regjistrime më si kurë. Gjëndjeve civile. Të gjëndje civile, më se s'pon vite. Ti se e dy do halas, do daja. Do që unë i gjajs, do që unë i halas. Oh! Digje pak. Le të kuptojmë se përse pengohet që regjistrimi i ish bashkëtuesit të zonjas së drejtuar një misionin Stop, e cili për fat të keq para dy vitesh ka ndruar jetë, e sot figuron ende i gjallë në gjëndje civile të njësisë administrative Krutja. Dëgjojni se çka thot punojnësi. Kam marrë herë këtu për të regjistruar bashkëtin. Tanë tim, që dokumentash duhet që të bëhet regjistrimi? Duhet jetë në DNI dhe familje. Që po bëhet regjistrimi i djalit, i vllajt, të asaj familje. Që dokumentash duhet pa shtatim? Certifikata e vdekjes, që ndaj me vula postile. Atëherë vdekjen e bën të afërmit e familjarit, gjiktimës. Dhe ata duhet jetë në DNI. Dhe unë i kam dhe në DNI, dhe ata më thanë, po i qese mi e personi në njofton një edhe, që të vinë edhe ne, sepse ti nuk je e martuar e celebruar në të. Kam pytur unë dhe në drejtori dhe më kanë thënë që duhet të vesh në DNI familjarët. Familjarët më kanë thënë që pa të dhenë okej familja, mos se dhenë. A është e liqë me kjo që 2 vjetë i ndjeri egziston atë po? 20 vjetë dhe 50 vjetë. A është e liqëme? Ka dhe 50 vjetë. Pa që registruar. është e liqëme? Përse është e liqëme? Rekord në këtë vënd. 50 vite po honzotria që ka këtu të pa që registruar. Se këshu 5, 3, 4, 2 kemi të regu, po pas ka dhe 50 vite të pa që registruar. E kupton dhe ja për ja, e? Edhe për këto s'duan familjarë. E kupton është gjallë dikush që ka qenë qeten e Qerqis Topullit.
Se 50 vjet ka që ka vdek, në 33 vjet kemi demokraci, ka jetuar në kohët e mëdha dhe përpara. Mund të na flasë për luftën Austro-Hungareze që bëri këtu. Pra si thash në qytetet mëdha si Hong Kong, Shanghai, kuptohet. Po, atje. Po këtu në këto fshatra tona me pak banor. Po. Nëse zotria në mbusje atje i thotë zonjës që flet tek ne, bashkëtuesit të ndirit, thotë duhet lemërit dhe familjarët, thotë të ndirit, thotë çka janë motra halla, këtu janë çka atje. Po do të lemëroj. Vin ato thotë. Kush ta ka pjedhur ty, jo, tem ta ka pjedhur ty këtë që do ta regjistrosh ti. Po pakën pse e fyen. E po të ku diun pse e fyen. Jo, një pyetje kam për këtë gjendje civile. Kur ky jep një certifikat familjare, po, këtë zotrin të ndjerin, si e shënon? Ë? Gjallër mes të gjallëve. Pse habitesh më, ai se ka regjistruar më është në listën e të gjallëve i ndjeri. Rahmet pas na dynjo. Është në listën e të gjallëve. Si regjistron? Po, ashtu. Vazhdimi. Sipas punojësit të gjendjes civile këtu në njësinë administrative të Kutjes, kërkohet patjetër prezenca e familjarëve, dakordësia e tyre. Jemi kurioz të dim se si funksionon, si zgjidhet në ato raste kur i ndjeri nuk ka asnjë trashëgimtar, asnjë familjar që të mund të bëjë regjistrimin. Prandaj, ne do ta lëmë që ta çojë gabimin deri në pikën e fundit, dhe është takimi i dytë ku do jenë prezent dhe familjarët e të ndjerit. Thjesht ne kemi ardhur për të bërë atë regjistrimin. Të njoftojnë ata. Po. Kanë ardhur këto persona këtu me këto dokumentat për të bërë atë regjistrimin e vdekjes. Hajde bashkë me ligën dhe lafosim këtu se nuk bëjmë mohabet në telefon. Po kjo s'pas ka se më në asë më në babë, ne. Qëpa, të dhe në dhe më. Mose ka pjo dhe jo tajme. Jo tajme ka pjo. Oshë, babaj djali. E, babaj djali, mose është asë dhe jo. Jo që imi, jo që mija. Me çdo drejt. Lexoja këtu. Për kryerjen e veprimeve zyra gjendje civile pranojnë vetëm akte ose dokumenta origjinale. Vati mori vullën në ambasadën tonë dhe në ministrinë e jashtme. I ishte gati për të bërë së regjistrimi. Po. I thash, do njoftoj familjarët sepse njoftova familjarët dhe më than jo, derisa të vim ne. Tash janë duke bërë veprime. Po. Do t'i bëj. Ti shko rregulloj. Deri emrin këtu ja. Mbi emri në dirja. Ja dhe hajde këtu të registrojnë. Okay. Domenika Barajtari hynë atje me sflag dhe tymit e këqarka atje. Edhe flet me nëmpunësin, thot, e, di, thot, po, zduan në familjarat. O, zot, vazhdojnë, e prap më lydi menç. Po mi më gjatë sa kohë që të pyeti, nuk hape një ligjin të më thënë se si të flitë qartë të pasër, 10 ditë në Shqipëri, 30 ditë kërë është jashtë Shqipërisë, që bëhet regjistrimi nuk e zdun familjarët. Që më kjo kanonizëm, kanoni, zdo bajraktari i fshatit, zdo beu. Tani kam përshtypjen dhe zonja që ka këtë shqetësim, fakti që ka fëmijë me të siç duket edhe atje në Gjermani, mund t'i duhet regjistrimi i zotrie, mund të ketë pensionin e fëmijës, mund të ketë nevojë që ai fëmijë të marrë po patjetër kuotat e ushqimit, pra jetojë si njerëz dhe ka pengon. Patjetër për Gjermaninë po flet ti. Jo, jo, e kam fjalën që zonja që e ka sjell pengohet tash, e kupton, pengohet për një kapriço kot për. O plak, më shqetëson fakti kjo që theti për zonjën që është e vërtet. Më shqetëson fakti që kësa persona në këtë njësi administrative, po jo vetëm, vazhdojnë dhe u paguat pensioni. Se thot e kush ta ka pjetu, i thot, jo ton ta ka pjetu që do ta që registrosht e atë. Ske punti, ti ishe bashkëtusja, ikti, ke fmime atë, pa ikti. Kur dum ne, ne dum mas 100 vjetës ta që registrem. Jo, ore, vazhdimi. Absurde është situata që pëndodhë në njësinë administrative të Krutjes konkretisht në gjendjen civile të kësaj njësie. Është momenti që ne të stopit të sqarojmë disa detaje edhe përpunojnësin e gjendjes civile. Deklarimi i vdekjes bëhet nga çdo pjestar madhori familjes. Po. Nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Bashkëtuese. Kjo nuk është në trungu familjar. Edhe? Nuk është. Edhe? Nuk është në gjendje civile. Bashkëtesa nuk është ndaluar sot o zotëri. Nuk. Okej, okay, kush po të mohon? Nuk është ndaluar. Kush po të mohon? Kush po të mohon? Është bashkëtuese.
ka aska kontrat e din ata, se bashketesa bëhet me deklaratë e notirit. Bëhet me deklaratë të para notirit. Qa thua, mërë bashketesa inderuar? Qa thua, mërë inderuar? Kur u bëga bashketesa me deklaratë e notirit? Po qa i ke këto? Seriozisht i ke këto? Po mi thua mua këto? Okej, okay, e lemate. Çfarë ndodh në atë rast ku nuk ka asnjë pjesëtar të familjes? Kush e regjistron atë njeriu? Ku nuk ka asnjë familjar, a mund të ma thuash ti mua? Ato ishin dakord për ta bërë. Prandaj ishin duke uluritur, duke bërtitur që s'duan ta bëjnë regjistrimin. Prandaj është kjo situatë prej 2 vitesh. Po ishin dakord, më ishin dakord, thashë unë, okay. Po i qujnë te Mirqana, a tha kështu më që dakord bëje. Kur shikoi këtu një gabim, hajtë qasu këtu djali. Emri Vana, mbi emri, Menti. Janë bërë gabim emri dhe mbi emre. Po, shko rregulloj thashë dhe hajtë ta bëni. Ti do bësh ndryshimin tek përkthyesja, do t'i vendosësh edhe një vulë tjetër apostile nga Ministria Jashtme. Po. Dhe do ja sjellë zotëris. Po. Okej? Do marrësh certifikatën e vdekjes. Megjithatë, në certifikatën, ku duhet të ishte një dokument që paska një gabim. Zonjën e detyruan i tha me drejtë, tha shko, korrigjoje, merr edhe një herë vulën apostile dhe çoj. E çoj zonja tha prap nuk duan familjarët ta bësh regjistrimin. Po ti mendon që herën e parë zonjës se ishte defekt çeri. Mos më hoqë të turit. Po s'ka të bëj me gabimin, sepse e ke gabim. Ja. Ju tretuam drejtorisë të përgjithshme të gjendjes civile këtu në Tiranë, Shqipëri. Anonymer. E kupto se çfarë ndodh të vend. Sigurisht që për fajin tuaj, apo këtë dihun të... Po imaginoj këtë zonjën duke shku në Gjermani duke i thonë atyre... S'dun familjarët. Nein, nein, bahum! Si është? S'duan ato? Si, po nuk e që që s'duan... Ja, ja, s'duan ata familjarët. Po, a ka vdek zotëria, pa shorti, si këtë tokë? S'duan ata? E kanë këshu më si... Nuk duan, prej notit. Ja, jetoni gjallë mes të gjallëve. E mberoqë, e që regjistrun, e futën ke lisa të dekme. Kjo o qam, o qam në atëherë. O për qam gjithë, për në shkishe të dekme e vetëm datë lindje. E me gjithë atë, në gjmija në atë kohë tha, që kur amis që regjistroni pak e mberoqën, veni ke lista e të shumë të dhe. E, gëju më shësh, gëju. Je përfundimisht. DJ, je, më i mirë për të si, marrë në dasma. Je si një biçikletë edhe me frena edhe me kontrapedal. Dëgjeni pak. Menduam që u sqaruam me punojësin e gjendjes civile të njësisë administrative Krutje për sa i përket detyrimit që ka për regjistrimin e të ndjerit bashkëtuesit të zonjës të drejtuar në emisionin Stop. Është hera e tretë që zonja nëpërmjet kamerës së fshet shkon pranë kësaj gjendje civile. E në fakt nga ana tjetër, sërish punojësi i gjendjes civile refuzon me pretekstin që duhet të japin dakordsinë familjarët e tij. Po ti ishte ajo nënda e kishte bërë apo? Nuk e zgjaste kaq. Po thjesht do të bëhet regjistrimi aty, nuk do mbahet as akta si gjë. Ja, okay, ata mos të asnjë gjë. Okay, bëni çfarë doni, si doni. Komunikimi i punojësit të gjendjes civile në njësinë administrative të Krutjes ka qenë gjithmonë verbal me zonjen që kërkon regjistrimin e bashkëtuesit të saj. Asnjëherë nuk i është dhënë një përgjigje me shkrim, përgjigje negative që duhet të argumentonte se pse nuk e regjistron të ndjerin. Të gjendur në këto kushte, Stop tashmë është drejtuar drejtorisë së përgjithshme të gjendjes civile në Ministrinë e Brendshme për të kërkuar një zgjidhje për sa i përket regjistrimit të ndjerit dhe për të kërkuar dhe një mas kundrejt punojësit të kësaj gjendje civile. Sigurisht tani në këto momente që ishim duke folur, drejtori i gjendjes civile, a nën drejtoresha, ku diun çka ky vend, do të kenë marrë këto të njësisë administrative, po jo këto nën punsin. Atë, madhe di ore, i gjeni nga se është turpi i Zotit. Po si mund edhe bëni një checklist atje, çfarë janë ndarë nga jeta, hiqni nga listat ç'është kjo punë kështu. Familjarët ta mbajnë si të duan. Patjetër. Në listat duhet të figurojë siç është gjendja e tij, i vdekur ose i gjallë. Po, i vdekur. Se pastaj na dalin 800.000 votues edhe gjithë jemi ja Allah po patëm keni 1.200.000. Ha pra. Basta. Basta.
067-220-88-88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Shpejt në përvendin tuaj, vajza. Atëre, kemi një histori shumë të bukur në Shkodër të Marsha dhe në Korçë bre Lalkë. Si u nda shpirti shkodranëve dhe korçarëve. Ah, sa një. Në mos do shkëmbejn dhëndur dhe nuse, do blejnë makina ke njëri tjetri. Kështu është rasti konkret. Pa në internet të Marsha, sot pash një bend sot në Korçë. Një t'i hyp furgonit parke. Një t'i shku furgonit, tha i vajtë atje. Shaban, mirë brej, tha i Lalkës, qarë bend t'i mirë jo? A e shetë këtë makinën, tha, po brej Lalkën shetë, tha, sa para bend dhe për të për rrugullun me njëni tjetë, në regullë. Bajtën bën aktin notarial, paguan paratë, ktheu dhe pronsinë zotria që e morën nga Shkodër të Marsha. Brënda fatit të takuar? Në regullë, po, 15 ditë të fatit, dhe 10 ditë e kam kthyer pronsinë emrin tim, ama targat i majtat njëta, se s'pëdisha me ju aty në punë. Bukur fort. Pra, në sistem, ajo që është ajo, orreleja, orreteja, që gjuta, dëpërëja, që gjuta jo mërë? Po, kjo merit i dokument, mësi gjuta. Së gërëja, së gëbëja. A mësi gjuta më ha? A ju më gjëshin si makinat vjetë me për ditë, ha, folni. Dë së gë, si e ka ajo mërë? Së gëbë, së gëdë, dë gëdë. A mërë për gjithë me bicikleta në punë, ha? Rëbësëja, fol pra, fol. Po ti vetë i thëj mos fol mo. Po jo mërë fol, po fol gjonat mire, jo këtë Shiko, edhe filloj ai. Do t'i akshite nëse s'vjen një përgjigje nga RBS-ja. Bravo, asnjë gjë. Te noteri. Edhe filloj të lëviz në Shkodër, malci të madhe, buz liçeni të Shkodrës me këngën. A man se kam dash një samba të bardh, me mori në qafë mëjna. Jo, shkon tjetër, kjo pritë, që këngë po knodëm se ma tha këngë që knoja. Knoja të... Kashkumenia, bab me dy kalamaja, pa e kënote kongën, me u feju, parko një momentat që gabim dysh, i vejnë gjobë dhe mirë, a kam ba dhe e pranon dhe vetë, mirë ma banë, thët, shkoj me pagu e gjobën, zët një, thët, gjobën për parkim dysh, për parkim dysh është 7.000 lekë, se po e pagu në tashtë, nuk e kamatën e për gjysë e kështu, për thët, ka një moment vogël, më falë pak, ke i gjobë 300.000 lekë, që thët që ja pas ke lujtë fenë parkimit dysh të godë e punë. Ke i gjopë 300.000 lekëshe që e ke marë në Maliqë. Kur mërë është kjo gjopë? Ashtë në datë në 10 korrik 2023. O t'i e i marë dhe sota. Pa në 10 korrik nuk kam qenë mërë prenari i kse makine, e kam plenë janarë 2023-it. Ja ke gjopë 300.000 lekë në Maliqë dhe shkë isha paguqë. Për te kalim shpejtësie. Të kalim shpecije, Maliq. Prit të zotë rezikun. Si është e vërteta? Këshu, ndijeni pak. Me automjetin tëndë ke ustuar nga Korça drejt Shkodrës dhe nga Shkodrë drejt kryeqytetit. Sepse, pasi e ke blerë, nuk po të lënë që ta shijosh. Në tregoj njëherë si fillim se si ka ndodhur procesi i blerjes e këti automjete. Unë fillimisht kam kontaktu me personin që e kam pa makinë në internet, kam shku drejt Korçë direkt, kam ronë në ID me personin me qmimi me gjitha, kena blerë makinë. Kam pagu paret, kena shku të dëpërët e shëja Korçë. Aty kam pa gjithë dokumentacionin, gjdo gjo në regu. Kur e ke blerë makinën në cilën periud të vitit? Makinën e kam blerë me 28 në Korçë. Dhe në datën 2.11.2023 u pajisë me një lejë qërkullimit të re? Të re, po. E bleve makinën, ndrove dhe lejën e qërkullimit, në 5 janar 2024 u përbale me një gjopë 300.000 lekë të vjetra dhe minus 3 pikë në patentën tuaj. A mund në thuash ku e kishit marrë këtë gjopën? Kjo gjopa me që ka dollë në kompjuter, është marrë në Malisht të Korçë me datën 10 korrik 2023 në orën 5:10. Në 10 korrik 2023? Ishte makina juaj kjo? Ja, unë kam kënë në shpi, në Shkodër, të usjel, makina s'ka kënë, makina a ba prëndësia eme me datën 2 nënorë. Me thane të lidhësh me drejtorinë regionalit Korçë, me i baj kërkes me shkrim. I baj në kërkes me shkrim, prita një muj me ardhë i përgjigje. Par tuat? Thuë që të gjoba marrë me 10 korrik 2023, që unë jam dakor që mund të marrë gjoba, së është marrë gjoba, por nuk ka kënë makinën për nësiteme. Atëherën më këthynë përgjigjën e parë. Prejta pak ditë, më thane banë edhe një dytë, mund këtë 2 muje gjysë, kërkesa dytë dhe së më kërë përgjigjë akoma. Atëherën, po detyrova
kur nuk ishte zgjidhjen nga shteti, atëherë erdha te stopi. E megjithatë, me sa kuptojmë nga situata, policia Korçës nuk do të reagojë në lidhje me këtë situatë, me këtë gabim të bërë nga vet ata, pasi fare lehtë mund kishin kontrolluar se në 10 korrik 2023 në pronësi të kujt ka qenë ky automjet. Tani ekspertat e regjisë që janë mjeshtrat e gjobave, se marrin gjoba për ditë, po na thonë që RPS-ja nuk tregoka gjoba në sistem. Ore, nuk ishte gjoba në sistem, makina ishte e pastër sepse e kanë rregulluar, e kanë çekuar me njëri tjetrin. Ndërkohë, çfarë ndodhur? Historia e gjithë se shkjo. Pra, në 10 korrik të 2023, kur makina nuk ka qenë fare, zotëria ka marrë në 2024 e pas, janar, mos ka bëjt 2024, makina ka marrë një gjopë që me pronarën e parë, pa ja ble Shkodranit, a marrë shetë kjeqen. Mi pata zotërit e Korçës atje, nuk e kanë hedhë gjobën brenda kohës, e kanë hedhë mas 6 mujsh. Mas 6 mujsh këto targa i ka tashme qytetari tjetër. A ke i den disa janë bloqet të gjopëve, gjitha duen shkru me dorë. Mi për problemi këtu është kjorti, Lumiku. Shem të gjopëa si hedhin mas 6 mujshta zotërit e Korçës, dhe jo vetëm. Tiranës, Fjerit, Vlarës, Kuksit, Tropajet, Belenës. Që nuk në leni mundësi me pagu për në afatit, me pagu për gjys, apo mos me shku Kamata, Kacafiu. Ta them unë. Në ropët. Është që gjoba nga 20.000 lek të shkoj 120.000 lek për i Kamatës. Po nuk është gjoba mërdjash. Jo. Gjoba është Kamata. A, të mërë, pra, pra vjelja që marim parave këto është Kamata. Mos jedhja në sistem për mos me pas mundësi as Ankimimi, as Gjofare. Eksperti fletë qartë e pasër, zoti Suqës, thotë. Nuk ka ngellë kompani dyshekësh, e fshesash, e perdesh, pa morën telefon, se keni boj sistem, zoti qytetarë, në filan vënd, keni marrë një gjobë me këtë mesaj. Pip, pip, sa po morë gjobë në rrëdullimin e Sovjanit, apo të Korçës, apo të Lushjes, apo të Dushkut, apo këdjun të Pelenës, ma ishim shpet e morëm gjobën. Edhe shkone pagu në robi brënda momenti. Se e kuptoj këto me blok, po as këta që majnë këtë si iPad ndorë, as ma ata nuk vjenë. Ska internet, wifi, ska... Ka rast sistemi. Ka rast sistemi. Ju raft... E kanë marrë në janët dhe kanë dru kodin, kanë duhet me fut bukën dyherë. Ligje një pak. Në datën 18 tetor 2023 është nënshkruar kontrata e shitblerjes për automjetin mes Donaldi Delje dhe Fejzi Shkemza. Ky fundit i drejtuar në emisionin Stop dhe pronari i ri automjetit pasi në 2 nëntor 2023 kanë ndryshuar dhe pronësinë e automjetit. E në fakt policia e Korçës ka hedhur në e-Albanian e zotit Shkemzo një masë administrative 300.000 lekë të vjetra dhe minus 3 pikë në patentën e tij për një shkelje të bërë në korrik të vitit 2023. Hedhja me vërnes, humbet edhe atë të drejtë që ka aji që është gjobitur përdorusi i këti mjeti që të zbatojt dhe ato regullë dhe kodit rrugorë që nëse ju e paguni brënda 15 ditës, paguni gjysmën e ati penaliteti për shkelin që keni bërë. Nuk ka arsye që ti jepet pronarit tjetër kjo loj gjobe. Ajo mund bjesh sistem të gjitha me që pëvjesh në basë 6 muajsh, ti vendosesh pronarit të vjetër. Dhe institucionin që duhet i japi zgjidhje kësaj problematike, kësaj padrejtësie të bërë ndaj zotit Fejzi Shkemzo, është Drejtoria Vendore e Policisë së Korçës. Për këtë arsye Stop mbetet në pritje të një komunikimi zyrtar nga ana e tyre. A jemi në kushte që sot policia e Korçës në rastin konkret duhet ta zhbëj këtë detyrim kundrejt këtij qytetari që ja ka kaluar në sistem në nërë pa drejt? Në kushtet normale të këndvështrimi tim është pa tjetër që aji komisioni që kanë ato i gjobave, i penaliteteve, kur i dhe në këshu, aji komision mu të tashbëj me një vendimet dhe ja kaloj atit pare. E me gjitha të, sa mirë në e bojnë, mu të parit, që më janë turë të policisë bashkjake, gjoba ka 30.000 lekë, që kur ta shofë në njonin dhe ja presë durët, kush do qofte aji, se në kaninat, nga që s'kemi gjanë lëlierin e, se të da kishë gjanë atë. Se nuk mundë më, jam mundu disa, nuk mundë më. Po, sa mirë në e bojnë të gjithve, sepse vazhdojnë kjo historie e gjobave, që si dhe në sistem, na ikën mundësia të pagujmë dysh, më dhe në rritët Kamata dhe prapë vazhdojmë paguajmë dhe prapë rrimë urt me kokën ullur të gjithë. Sepse ka një moment që thonë stop.
Së mundet ma atë administrata shtetit me gjobët që në vene se u do menere atyre. Dhe nuk e di në qëfar momenti gjobën për parkim të gabuar që e kalon orajnë nga 10.000 lek e bot 30.000 lek të vjetra. Në qarë momenti tjetës tuaj, po, ju kam lonë zotin gjithve që i geni bo këtë gjëra. Edhe zotin është i mod, do t'i shovi me rralë, ka filluar, pak nga pak. Sa do doja t'ishim, o t'gjemë rëmbe një pushkët, jështë deki janiri. Pa dashur të bëj zjedit përgjishme. Po këto lloj institucione që na menaxhojnë apo të na fusin duart në përxhepat tona me mënyrë të padrejtë, qofshin gjoba, fatura ujë, fatura dritash, apo këdion taksa ambienti, apo taksa çipsin ligjesh, tanga dhe thusha adetin funfare që pëtosh. Natën e mirë dhe përshëndetje, shihemi kur i bie mërë, nesër. Thriti. Flonza. Onza. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.